Titull kryesor të gazetave e mërkur 5 mars 2014, Gazeta Panorama. Rriten përfituesit, pakti PD-PS zjerohet amnistia për të burgosurit. Nis shqyrtimi projekt ligjit në kuvend, majoranca e opozita shtojnë edhe personat në gjykim, shtyhet afati 30 nëntorit. Qëllohet me vezë Petrit Vasili, dëshmia e 68 vjeçarit, mohoqit djalin nga puna. Kreu i grupit parlamentar të LSI sulmohet para presidencës pas takimit me Nishanin, ndërhyn garda. Terror në qendër të Laçit plagosen dhe dy kalimtar. Ekzekuton dy vlezër, autori i vrava se kishin para. Blushi kundër Bushatit për Ukrainën, shtetit jetë serioz. Krimet e rënda 800 përgjime në 2013-ën. Lame për 2 prillin në Shkodër, Ruçi kërkoi internime. Opinion perspektiva shqiptaro-italiane. Kush duhet i licencoj guidat turistike në Shqipëri? Letra e mbyllur falënderimi për ministrin Tahiri. Borxhi i FMN-s dhe monopolet në ekonominë shqiptare. Bazë Tritoli e Granatash në banesë, 75 vjeçari i shisja. Gazeta Shekulli, amnisti për 350 të burgosur. Ministria e Drejtësisë prezanton projekt ligjin për dhënie amnistie, kush përfiton dhe kush përjashtohet. Pran lirimit të dënuarit nga mosha 16 deri në 70 vjeç, mes përfituesve janë edhe 23 gra të dënuara. I sëmuri mendore ekzekuton dy vëllezër, plagos dy të tjerë. Altin Piroli vret në lokal fshinjët, Gentian dhe Andrea Cara. Njëri prej dy të plagosurve tregon momentet e çmendurisë. Dy vite më parë plagosi edhe 13 vjeçarin por u lirua nga burgu. Gratë dhe vajzat mund të bëjnë të pamundurën, nga Linda Rama. Shkodër, plagoset rënë 37 vjeçari, atentatorët largohen me makinën me targa false. Të vetë punësuarit ndryshon formula për sigurimet shëndetësore dhe shoqërore. Ekskluzive antarësimi në BE-si do të vlerësohet progresi deri në 2020-ën. Malësia e madhe është pia 75 vjeçarit Bazë Tritoli dhe Bombash. Rritja e çmimit të biletës dëmton edhe urbanët. Rrëfimet nxënësit policë dalin në rrugë për të edukuar këmbësorët. Gazeta Shqiptare, jam Jezu Krishti, i smuri mendor vret dy vlezër, terror në Laç, 27 vjeçari qëllon me pistoleta në mes qytetit. Policia arreston Altin Pirolin, qëllon mbi Gentian e Andrea Carën dhe plagosi dy kalimtar. Autori me kartel mjekësore në 2004 plagosi kushërinë e parë. Sinana i Mitro e porositi me email Tritolin për prefektin Besnik Dervishi, 600 gram C4 dhe 80.000 dolar dëmet e kolozi. Ministria punëve të jashtme shqiptarët në Krime janë mirë, Blushi Ukraina duhet një reagim serioz. Mos mallkoj rësirën, por ndiz një qiri nga Linda Rama. Ekspertja suedeze, femrat në media janë ende të papërfaqësuara. Universitetet koeficientet e lëndëve me zgjedhje. Vez Vasilit PSLSI takimi me Nishanin jo produktiv. Digjet makina e oficerit që punonte me Dritan Lamajn, policia dyshimet e konflikti i pronsis. Kallëzim penal, leje kundër ligjit, padi ish 6 drejtorëve të burgjeve. Shqiptarja.com, skandali i drejtësisë, gjykata liron super trafikantin, Arben Gropa nga Fieri në kërkim nga 2012, policia më në fund e kapi, por apeli e nxjerr nga qelia, është i parrezikshëm, duhet të menaxhoj biznesin, i dënuar me 32 vjet në Itali. Speciale makina, taksat, rreziqet e të reja të tregut, 88% e aksidenteve me automjete mbi 7 vjeçare, simfonia e jetës, Linda Rama, kriza jonë është ekonomike e morale. Si më kërcënon të Kadria Zbiu me birucat e etusis, interviste pa njohore Jusen Shoshorit. Përgjimet e shish, solaku, krim, po të bëhen pa leje prokurori e gjykate. Integrimi, ambasadori holandez, statusi në 2014, krimi, vret dy në Laç, autori nuk e donin perëndin. Demokracia, diktatur shumice, protagonizmi së keqes. Gazeta Dita, një banjo gjaku që vazhdon, historia e anisës ose vdekjet e heshtura 6 vjet pas shpërtimit, ishte 18 vjeç dhe 7 zën kur u plagos në 15 mars 2008. Foshja në barkun e saj vdiq, Anisa mbjetoj me mitrën të coptuar, por 6 vjet më pas, tashmë 24 vjeçare, Anisa ka vdekur në spitalin Nën Tereza, 3 muaj pas i lindi fëmijën e dytë, shkaku i vdekjes, komplikacionet në mitrë nga plaga e vjetër e shpërtimit të gërdecit. Rrëfimi bashkëshortit Anisës, disa prova për të çuar në gjyq Shkëlzem Berishën dhe letra e një mësuesi nga Gërdeci për ministren e arsimit. Amnistia krimet që përfshin 500 të burgosurit dhe 900 të liruarit me kusht që përfitojnë. Qyqi Basha edhe në Dublin do të ketë ferë pas vetes, Nishani Basha dhe mbledhja e Këshillit të Sigurimit, Linda Rama një rrëfim për vajzën dhe një apel për kthim të vlerat e nënës dhe gjyshes. 10 faqe speciale për maturantët, lista e plot, koeficientet e lëndëve me zgjedhje për 4 universitetet e Tiranës. Matura 2014 zbardhen koeficientet e shkollave të mesme dhe lëndëve me zgjedhje, lista Universiteti i Tiranës, Politekniku Mjekësia Bujqësori. Gazeta Tema, ambasadori, mesazh holandez për Bashën, bojkoti jo në interes të Shqipërisë. Nishani smer mbështetjen e PS-s, amnistia kategoritë që përfitojnë. Tatimet dhe doganat Rama ka përcimi parashikimeve siguri për rilindjen. Në kërkim të opozitës, Lëri Cana një kom një komtare. Putin, Rusia nuk do të dërgoj trupa tani në Ukrainë. Editorial nga Mero Baze, presidenti i shtetit paralel. Antena brenda familjes Kunati teston doktorin për kuadrot e rinj të PD-s. Abuzimi me leje të dënuarve pa ditën 11 zyrtar.
Gazeta Shqip Antimafia rihap dosjet e mbyllura, ndryshimet në ligj prekin Bashën, Metën e Prifrin, edhe pse fituan pafajsinë. Paketa e propozuar nga Ministria e Drejtësisë parashikon hetim të pasurive të zyrtarëve të akuzuar apo gjykuar më parë për veprat lidhura me korrupsionin. Emrimet në gjykatën e lartë përplasin presidentin me PS-n. Majko të përjashtohen porositë si të Tritolit. Fëmijët shqiptarë ndrojnë shtetësi dhe trafikojnë në Angli. Apo drejtohet PD si Bashkia e Tiranës, zbulohet depoja e Tritolit në Bjeshk. Ndërkombëtarja e Kosovës, Tiranë ndiqet natën makina e oficerit të policisë, nga ku shkërcënohet Recep Qosja, i sëmuri me ndorë u la i lirë derisa bëri gjëmën, cana kundër dy shqiprive nuk ndahet simboli kombëtar, mësuesit detyrohen të paguajnë vetë për trajnimet, noterat çojnë kontrata të dyshimta. Gazeta Mapo, rrëfimi i plagosurit pacientit psikiatrikut masakër me armë në Laç, vret dy vëllezër. Ftesa e nishanit Rama Basha në Këshillin e Sigurimit, ja dokumenti që do të diskutohet. Zgjerohet amnistia kategoritë të burgosurve që përfitojnë. AMF-n 120.000 automjetet pasiguruara në 2013-ën. Pranverën ekonomi nuk vjen nga borxhi, por nga reforma. Gjykata e lartë tension mes majorancës dhe presidentit, po e mbyll shitore në TVSH. Është koha që PPB të dalë në pension. Një bazë Tritoli në kasollën e 75 vjeçarit e mbaj për vetëmbrojtje. Afër dhe larg, SBA shpërson gjuhën, Putin fletet edhe për vllazëri edhe për forcë. Koha jon, Spartak Ngjela në 97-ën kreu i Shish dhe Spartak Brau në vitin 2014. Është hetuar edhe në vitin 97 për përgjim të opozitës socialiste. Sot kryetari i Shërbimit Sekret Shqiptar Visho Ajazi në Komisionin Parlamentar të Sigurisë Kombëtare. Linda Rama dhuna në familje problem shqetësues. Alfred Dalipi projektet e Ministrisë Turizmit për Gjirokastrën. Qendrimi për Ukrainën Blushi qeveria të konsultohet me parlamentin. Tatimet luftë evazionit mbi 12 miliard lekë vetëm për shkurtin. Ambasadori holandez status i kandidat në qershor bashkëpunimi politik Chelsea suksesit. Rama ka përcime parashikime është siguri për rilindjen ekonomike. Rilindja demokratike, pasiguria dhe trafiqet nishanin mbledh Këshillin e Sigurisë. Topalli thret Ramën në interpelancë për krimin. Vasilit ju duk veza si kalop Tritoli. Gazeta Integrimi, qeveria e Hollandës, status i brenda 2014-ës bojkotit është në interes të Shqipërisë. Edmonda Gjinas të tregu i transportit publik në vend është në anarki të plot, jemi të vendosur të stabilizojmë. Gazeta e Sportit, cana një kom një komtare, më vjen mirë që Kosova do të ketë përfaqësim ndërkombëtar, por nuk më vjen mirë që të ndajemi dysh. Kapiteni kuqezimve ka deklaruar se do të ishte më mirë nëse do të kishim vetëm një përfaqësuese për kombin. Ndeshja ndaj Maltës provë për sulmin. Spanjë-Itali, Azzurrët e Prandellit për akmarrje 32 vite pa fituar në Spanjë. Deklarata Del Bosque e mundim duke bërë eksperiment, Prandelli test real. Miqësorë, Gjermania test ndaj Kilit, gjelat përballen me tulipanët. Lam Tumira, Pujol var këpucët, largohem në fund të këtij sezoni. Historike, Kosova luan miqësorën e parë ndaj Haitit pas simbole shtetërore. I lumtur për rikthimin në kombëtare do të bëjmë surprizën eliminatore. Shpresat skuadra e Gegës luan ndeshjen për mbrojtje ndaj Austrisë në Graz. Skënderbeu josan alarm dëmtim muskulor për kapitenin Blendi Shkëmbi. Panorama Sport, cana, një kombëtare, gabim nëse ndahemi, kapiteni kombëtares i mshoni desë një skuadre të vetme, do të ishte imazh negativ i tregojnë botës të ardhmen ton. Ka plani i vetëm në sulm, Mea ul Roshin në stol, Debiazi, UEFA gaboj me Serbin, nuk kam problem me lojtarët gej. Miqësorja e parë, Kosova e gjitha në fest, miqësoret, Prandelli, Italia fiton në Spanjë pas 65 vitesh. Partizani do bakajnë sot takim me Demin. Kapiteni Lam nuk ka asnjë të pazëvendësueshëm, Holanda virus misterios mungojnë 4 lojtarë kundër Francës, Zikaltrit në sulm për të marrë Podolskin. Ali Mehmeti duam 3 pikët ndaj flamurtarit. Bezhani pa di për sekretarin e Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sporteve.